Ja, tek jemi rikthyer pas hapësirës publicitare dhe do të fokusohemi tani tek shëndeti, tek disa këshilla shumë të mira, shumë specifike, veçanërisht tek përkushtuar, le të themi, apo të fokusuar tek fruti i shegës. Ju e dini që stina e vjeshtës njeci, le të themi, një nga stinët që sjell edhe pjekjen e shumë frutave, ku ndër më të veçantat apo ajo që ka më shumë veti është pikërisht shega. Ka kaq shumë veti dhe mund të shërbejë dhe mund të ndihmojë në kurimin e një sër sëmundjesh. Do t'i detajojmë të gjitha dhe do t'i marrim hap pas hapi me herbalistin Irfan Gjeçi që e kemi të ftuar sot në studion e Shqipëria Live. Mirëseerdhe. Është një frut jashtëzakonshëm, duhet ta themi këtë. Atëherë fokusi i këtyre viteve të fundit, i gjithë shkencëtarëve studiuzve, madje Izraeli po bën studime shumë të mëdha, është mbi shegën. Për vetitë e saj kurative. Për vetitë e saj. Pra, shega ka mbi 5000 vjet që përdoret dhe është shumë efikase në të gjitha llojet e sëmundjeve, por duke pasur disa veti, të cilat nuk i kanë frutat e tjerë, shega merr vendin e parë. E parë. Ndër frutat. Ndër frutat. Ndër të gjitha frutat. Po, madje ja kalon dhe disa frutave së bashku dhe disa çajrave së bashku. E jashtëzakonshme. Shikoj, ne i marrim hap pas hapi të gjitha vlerat e saj në mënyrë që edhe t'i japim informacione të vlefshme, por edhe t'i shpjegojmë ato. Ka natyrisht shumë antioksidant. Kjo është e sigurt. Është pasur me antioksidant dhe e ka atë në normë të lartë dhe kjo atë bën një nga frutat kryesore dhe lëngu i saj është i mrekullueshëm. Madje kjo ka dhe vetit inflamatore, me fjetheqe inflamacionet, a intjen në përnyjet e këmve, punon qynge nga qarkullimi i gjakut, pra shmangë smundit e zemrës, është një problem kryesor tani, dhe është të bërë një eksperiment, janë marë disa persona, dhe janë trajtuar rreth 4 muaj me lengun e shegës, dhe është parë që kolesteroli këta është rregulluar në mënyrë shumë të shpejtë dhe HDL, LDL kanë marë normat normale dhe pastrimi, rritëshmëria e gjakut në enet e gjakut ka qenë shumë e lartë, sa që ata janë këthyrë në një normalitet. Pra, kush ka yndyrnat e larta, s'do ishte kishtë të bënte një kur, sap, një mujore, dy mujore me lëngë shege, dhe duhet për ditë besoj. Ne kemi fatin që shega fillon tani, por ajo vazhdonë deri në muajnë shkurt, që mund të ta kemi, kuptohet, dhe për fatë të keqë në shumë zonat të Shqipërisë, shega nuk vlerësohet aqë dhe nuk tregtohet, pra... Nuk preferohet, po thua? Jo, nuk tregtohet shumë. Nuk tregtohet? Nuk tregtohet, për arsye se nuk bëhen kontrata dhe nuk mblidhet, pra... Pa ma kërkohet, pra se thua në disa zona, kërkohet nga njerëzit, të më thënë, ja din vlerat? Një pjesë e mire njerëzve nuk ja kanë ditur vlera deri më sot, por sot, më fjellë, duke qënë se është bërë pak propagandë dhe është janë treguar disa nga vetit e saj, ajo po vlerësohet. Por ka akoma shumë vend për t'i bërë një prezantim. Për të ndërgjësuar, për t'i informuar, si që po bëjmë në këto momente, se besoj vlenë. Njerëzit të kuptojnë dhe në qoftë se njerëzit në këtë rast të gjithë do të kenë mundësi të përdorin të paktën 250 ml lëngë shege, Gjdo dit, të paktën për 3-4 muaj, ata do të kishë një shëndet shumë të mirë. E kuptoj. Madje e theksojmë se edhe ata të cilët kanë probleme fizike, mos lëvizshmëri të mirë të duarve, të këmbëve, të gjymtyrve, mundet të përfitojnë lëvizshmërinë të fizike të tyre. Në qartë. Ka vitamina pa dyshim dhe vitamina C është kryesoria? C-ja është kryesoria, ka vitaminën K, ka E-n, ka A-n, ka shumë lloj vitaminësh, por ka dhe antioksidant të fuqishëm. Pra, mundet të themi edhe ke personat të cilët kanë problemet, për shumë si ke fermat në rastin e menopazës, bën një regullim shumë të mirë ke ato heqë dhimjet dhe kuptohet me fjellë dhe ke pjesa e meshkujve për sëri me fjellë rritë gjithmonë me fjallë dëshiren, me fjallë, kur ata kanë humbur dëshiren për marrëdhënie, për seks, ajo e rritë për sëri dëshiren. Pra, është gati-gati si frut afrodizjak, po thua? Është... Për të rritur dëshiren për marrëdhënie seksuale? Duhet të kuptojmë një diçka. Është frut i pjelloris. Por, ne duhet të dim që shega, duke qënë se ajo jep mundësi që të pastroj end të gjaku, të qarkulloj gjaku, në trupin tonë lirëshëm, kuptohet ka dhe këto vetit. Pra, duke kuptuar me fjellë këto vetit të sajnë,
ajo është përdorur dhe është vlerësuar që në lashtësi si një frut i pjelloris. I pjelloris, e kuptoj. Përmendje së mundjet, mos gabojmë, ka patur disa studime, sidomos kohët e fundit që kanë vënë re që përdorimi i shegës apo edhe i lëngut të saj ka sjell, ka ndihmuar në luftimin e qelizave kanceroze, qelizave tumorale. Ajo ka disa veti të mrekullueshme, kur ajo punon si ke mjeshkut ke kanceri prostatës, por punon ke kanceri moshkrisë, dhe kryesisht punon dhe ke kanceri i gjirit më shumë. Por në çdo lloj kanceri, me këllë, ajo ul dhe tumorët nuk lejon ata të zhvillohet, por njëkohësisht dhe ul masën tumoriale nëse do të përdoret në rregull. Po është studiuar që parandalon apo edhe për kurim, pra në persona të cilët kanë qenë të sëmurë me sëmundje tumorale. Pikërisht në qenë ndaj studimet po bëhen gjithmonë dhe më të mbyllaj kohët e fundit për arsye se ajo jo vetëm që ka vetit parandaluese, por ka dhe veti që ajo ndalon ose stopon zhvillimin e kancerit. E qelizave kancerogjene, por njëkohësisht dhe të masave tumoriale. Pra, është një nga frutat e cilë që ndihmon në gjithë spektrin e organizmit tonë, në çdo lloj organi, ndihmon të gjitha llojet e funksioneve. E qartë, po përsa i përket funksionit të trurit. Mos gabojmë, po shihet funksioni i shegës përsa i përket Alzheimer. Për përsërime, për një eksperiment dhe për personat të cilët kanë humbur kujtesën, dhe kjo ka rezultuar sepse ata i kanë ndihmuar që ata të rifitojnë përsëri kujtesën e tyre. Pra, është një frut magjik. Frut magjik, e kuptoj. Ja, besoj që vlen për të ndërgjesuar sa më shumë publikun që përdorimi shpesht, vit pas viti, mundet edhe të parandaloj, të sjellë parandalimin e sëmundjes Alzheimerit, apo dhe shumë sëmundjeve të tjera. Është shumë e rëndësishme kjo që po thoni, për arsye se shumë e më shumë nga keq ushqyerja e njerëzit, po humbasin kujtesën, madje edhe stresi dhe ritmi i jashtëzakonshëm frenetik i jetës. Por duhet kuptojmë se kalimi i këtyre viteve me Covidin ka sjell që një dëmtim të sistemit ton imunitar. Kjo mbron dhe ADN-n ton dhe kjo është cilësi i suksesit në këtë frut. Pra, nuk lejon degenerimin e ADN-s ton, ajo e mbron atë. Kështu që ne jemi të fuqishëm dhe kemi imunitet të gjithanshëm. Ajo lufton deri ke psoriaza, ke ekzemat, edhe problemet e lëkurës. Po, të lëkurës. Gjithmonë duke e konsumuar, apo kur kemi të tilla probleme në lëkurë, duke e përdorur, le të themi... Po, ke lëkura, ka një diçka se ajo bëhet në formë vaj, edhe vaj i saj është i domosdoshëm. Njëkohësisht, ajo shërben edhe për fëmijët e vegjël për të ulë temperaturën, vaj i shegës. Vaj i shegës, duke e pirë, duke e konsumuar. Normal, duke qenë dhe kokrat e jeshile të shegës, ndihmojnë shumë në uljen e temperaturës ke fëmijët. E kuptoj, me që jemi tek fëmijët, se kisha lënë për nga fundi, por me që dolem tek fëmijët, sa do ishte rekomandueshme, le themi, për fëmijët? Një shegë në ditë, një gotë lëngë shege në ditë? Kuptohet me fjalë që fëmijët janë edhe imun, por janë edhe sa të prekshëm, sidomos në rastin e virozave. Atëherë, në përdorimin e vitaminës C ose disa lloj vitaminave të tjera që fëmijët i kanë dhe të vështirë t'i marrin, atëherë do të rekomandohesh një kokosh shek në ditë, do të ishte normale. Sidomos për ata fëmijë që mund të kenë, le të themi, deficiencë mangësi të vitaminës C, apo jo? Normal. Që kanë nevojë për më shumë vitaminë C. Po, se nëse marrim dhe vitaminë C si suplement shtesë, trupi jon, organizmi jon është në një formë, është ndërtuar në një formë të përkryer që te pasi e përdor vitaminën C në të gjithë proceset metabolike në organizëm, te pricën e nxjerr jashtë. Pra nuk është se të bën dëm, te pricën nuk ka dëm, absolutisht nuk ka dëm. Në këtë rast, e kuptoj. Ne përmendëm funksionet e trurit, sëmundjen e Alzheimerit, ndalemi tek truri i dytë, ai që quhet mjeksi truri i dytë, funksioni i zorrëve. Çfarë ndihmon shega në këtë rast? Atëherë, shega në këtë rast është një mrekulli, madje ajo është antimykotike. Antimykotike? Pra dikush mund të ketë probleme dhe që është problem goxha i shpesht me mykun e zorëve. Me bakteret në zorë, me hepilorin, por njëkohësisht ka të treguar nga eksperimentet e bëra se shega lufton dhe kandidën, kuptohet, albicans, që është një sëmundje që do shumë... Të kurohet. Të kurohet, do kohë, por duhet të përdorur shumë alternativat të ndryshme. Por, shega e vetme arrin që ta luftoj këtë sëmundje. Por, kështu, duhet kuptuar se edhe pjesa e lëvorëve të shegës, që ne mund të t'i ruajmë, t'i thajmë, dhe t'i përdorim ato në formë qaj,
ato. Pra, i përdorim, domethënë i ruajmë që tani, i thajmë le të themi dhe pastaj i zjejm. Pra, pasi janë të thara, i zjejm dhe e pim si çaj. Po, normal, i rregjim pastaj. E kuptoj. Ka pak shije të hidhur ai çaj, mos gabon? Normal, normal. Po me pak mjalt thuaj. Çdo gjë që është e hidhur është e mirë për shëndetin. Çdo gjë që është e hidhur është e mirë për shëndetin. Shiko, problemi është më shumë tek fëmijët. Pra, domethënë shumë e vështirë për t'u dhënë çajra që kanë shije të hidhur. Duke ditur, po, atëherë, duke ditur me fjalë se një pjesë e mirë e fëmijëve, çfarë shohim, çfarë dëgjojmë, vuajnë shumë nga parazitët, shega do të ishte e mrekullueshme. Gjithmonë në këtë formë që përmendëm, pra tharja po, edhe në formë lëngu, por njëkohësisht edhe në formë çaj. Edhe në formë çaj. Po, e qartë. Një sasi e një, të paktën nëse ne grimsojmë ose bëjmë një lugë çaj me të paktën 200 ml ujë, t'i andajmë fëmijëve ta pinë gjatë ditës këtë 200 ml në tre filxhane kafe. E kuptoj. Do të ishte çdo vak, le të themi. Çdo vak do të ishte e mrekullueshme për fëmijët. Para apo pas buke? Gjithmonë fokusuar tek parazitët, me që i përmendë, që është prapë problematike zakonshme me fëmijët. Zakonisht unë preferoj që të përdor shumë para buke. Para buke. Plus 30 minuta para buke me qëllim që ato të kryejnë një veprim. Në qartë, që të jenë sa më efikas çaji, pra, të të funksionojë sa më mirë. Po, por për ata që nuk e pinë dot, për shembull para buke mund të jepet edhe pas buke, 10-15 minuta pas. Po gjithmonë pasi ta kemi tharë lëkurën, a? Absolutisht. Sa ditë, sa ditë është ky proces që duhet ta bëj? Në këtë rast, më fal, desha të bëj një shtesë. Patjetër. Se e preket mirë problemin, duke qenë se jemi në këtë kohë që shegët janë akoma me fjalë të njoma dhe në qoftë se ne kemi probleme me disa anëtar në familje ose kudo, ne mund ta përdorim dhe lëvore në formë çaji. Edhe po. Edhe kështu të njom, po, edhe pa e tharë, mund ta përdorim lëvoren. Pse se do ta thajmë, ajo do koncentrohet, përsëri do t'ia marrim koncentratin e saj në formë të një çaj. Nësa kështu e marrim më kollaj, prapë. Më kollaj, e qartë. Po përsa i përket artritit, e përmonde pak vetit në anti-inflamatore, po? Si që theksuam dhe pak më përpara, duke ditur se kjo punon ke ente gjakut, duke ditur se kjo shega arrin që të holloj gjakun, ose të bëj përshkushmërinë e gjakut në të gjithë rrjetin kardiovaskular, dhe duke qënë se shëron sëmundjet e zemrës, atëhere kjo vepron në të gjitha nyjet tona, duke qarkulluar gjakun në mënyrë shumë të rregullt dhe kështu që kjo do të heqë inflamacionin e intjet, por njëkohësisht kjo do të shlirojë nga artritet. Do të thonë ndikon edhe në përmirësimin e dhimbjeve, sidomos në një moshë të caktuar fillojnë dhimbjet e nyjeve, të duarve. Kemi një diçka se lëngu i shegës vepron. Ashtu sikurse vepron në qarkullimin e gjakut, vepron në fijet nervore, por vepron dhe në eshtrat tona. Eshtrat tona. Pra, ndimon shumë. Pra, ka disa substanca të veçanta që nuk gjendën në frutat të tjerë, që kjo bën një mrekulli të veçantë. Besoj, e keni vënë re edhe në përmjet pacientëve të ndryshëm dhe problematikave që kanë hasur. Atëhere, ne kemi marë lëngun e shegës dhe ndonjëherë atë e koncentrojmë, e bëjmë në formë pekmesi, të lëngshëm. Pekmezi. Apo normal. Kuptohet me fjalë që ajo bëhet në një metodë me fjalë që pra jo lëngi thjesht, jo ai lëngu që ne shtrydhim në shtëpi. Kalon pak në një proces termik, dohet për t'i larguar lagështia dhe ajo kthehet në një formë viskoze. Gati si xhel, nëse mund ta themi kështu. Me fjalë dhe përdorim atë të holluar pak me ujë për ta pirë. Por njëkohësisht ne marrim lëvoret e shegës, kuptohet këto me fjalë i grimcojmë dhe i përdorim me uthull. Dhe për çfarë funksioni, kur i përdori me uthull? Po, kjo funksionon për parazitët. Për parazitët gjithmonë? Është gjithmonë me mira dhe për krandidën. Po, të lutem. Por njëkohësisht ka treguar se në shumë personat të tjerë, kjo ka ndihmuar dhe në artritet, ose kur kanë pas probleme me ngurtësim të lëvizjeve fizike të duarve të kyçeve, kjo i ka çliruar. Në qartë. Tani me që e përmëndëm, ta shpjegojmë konkretirë, se jam e sigur të ata që në ndikin këto momente nga ekrani, thonë që si ta bëjun pra me uthull, lëvorën e shegës e grimcon, atëhere, si e bëjmë? Lëvorë e shegës në këtë rast mund të grimcohet dhe të vendoset në një shishe, kuptohet. Në këtë shishe që ajo do të vendoset, do të mbushet deri 4 gisht afër grykës së shishes. Me uthull? Jo, me shegë fillimisht. Me shegë, okay. Me shegën e grimcuar. Më vonë pastaj, pasi ne ta kemi ngjeshur, ta kemi lënë rreth 4 gisht në krykën e shishes, atëherë e mbushim me uthull. Uthull molle? Molle, kryesisht më e mira. Okay. Dhe këtë e lëm.
disa kohë, rreth 40 ditë, dhe pas 40 ditëve ne mund ta përdorim, dhe më herët, po e mira është që ajo të një të bëhet një trajshme, të koncentrohet dhe do ta përdorim një lug në mëngjes dhe një lug në darkë me pak ujë. Me pak ujë. Po normal. Një lug, vetëm një lug gjelle. Një lug gjelle, po. Një lug në mëngjes, esëll. Po, esëll, po, po. Dhe një në darkë, përpara se të flem, pa pasi i kemi konsumuar çdo gjë. Kuptohet, dhe kjo do të ndihmojë shumë. Në parazitët, në artritet, po kryesisht kjo ndihmon sigurisht edhe ke kandida, si që theksuam, por ndihmon edhe ke psoriaza, ke ekzema, por ndihmon edhe ke hemoroidet. Pra, kuptohet që marim një përfitim të shumë fisht. E qartë. Po përsa i përket tensionit të gjakut, ndihmon? Besoj se po, përderisa e përmëndëm. Kjo duke ndihmuar në pjesën e mremshme të enet e gjakut në endoteliumin, dhe sigurisht që kjo mund të ketë dhe veprimin e rritjes oksidit nitrik, kuptohet, i kthen elastike e ndë gjakut, sigurisht që kjo ndihmon shumë. E kuptoj. Ju e përmëndët pjesën që shumë e pasur me lloj-lloj vitaminash, po veçanërisht vitamina C. Duke qënë se jemi në një periudhë që fillojnë virozat e stinës, besoj është mirë që të përdoret sidomos tani, pra shërben nëse jemi të smur me grip? Atëhere, ne do nga kërkohet gjithmonë gjatë saj kohet të marim vitaminën C, të marim fruta, të marim të bëjmë detox, të marim lëngjët të ndryshme perimesh dhe frutash, por duke pas shegën ne parandalojmë. Por dhe në qofë se do t'jemi me një viroz gripale, në qofë se do t'jemi me kollë, në qofë se do t'jemi kemi të shtime, në qofë se do t'jemi të blokuar, lëngu shegës do në ndihmoj shumë. Sepse aji i jep vitaminën C, i jep dhe disa acide yndyrore, të cilat janë aty, dhe e kështu që do të çliroj dhejen të gjakut, por duke ditur se ka dhe vetit antivirale, antimykotike, antiinflamatore, pra heq ëndjet, kur ne i kemi heq problemet e tjera, dhe në këtë rast aji do të çliroj shumë trupin ton, për ta kthyer në gjendjen fizike normale dhe me energji të plota, po kështu me fjalë që t'i kthehemi jetës normale, të jemi të shëndetshëm. Të shëndetshëm, padyshim. Atëherë, për të gjithë ata të cilët do e shohin këtë emision dhe do të krijojë një bindje absolute, sepse shega është fruti më i mrekullueshëm i kësaj stine dhe çdo stine. Pra, duhet ta përdorin të paktën 250 ml çdo ditë. Gjemë më minimale. Ose një kokër shekë. Ose një kokër shekë. Një kokër mund të ketë më pak. A, mund të ketë më pak. Gjise si me fjellë, dhe në këtë formë mund të përdorim, për arsye se ajo përfitojmë dhe fibrat e saj. Êshtë më mirë, pra, me që imi këtu, është më mirë që të konsumohet me kokra, apo me lëngë? Pra, të ashtrydim dhe të kemi lëngun. Për ata të cilët janë marrëdhënie pune dhe kanë kohën shumë të kufizuar da marrin lëngë sigurisht. Po, për shpejtësi. Por për ata që kanë mundësinë e kohës, ata le ta marrin në formë kokrash, do të jetë më mirë. Do të jetë më mirë. Më mirë, po. Dhe me që jemi këtu te përdorimi, disa njerëz e përdorin në sallat. E hedhin pra kokrat, hedhin në sallat. Kjo prish punë apo gjithsesi efektet i ka, vlerat i ka, pavarësisht përzierjes me. Ajo vlerat i ka dhe historikisht, ne në traditën familjare tonë, ne kemi pasur që jo vetëm që e përdoshim kokrat e saj në salat, por ne dhe lengun e saj përdoshim në formë uthullë në salat. A, uthullë shege, se dhjetë, është një ka uthullat që bëhet, është pikërsht edhe uthulla e shege. Dhe do t'ishte shumë me mrekullueshme, shumë me mirë, që mund përdoret lirisht, kudo. Po, në kombinim me frutat të tjera? Duke qënë se ka vetit antioksidante është e fuqishme në vitaminën K, është e fuqishme në vitaminën C, dhe në shumë vlerat të tjera, të cilat shumë lëngje, shumë frutat të tjera ose lëngje të tjera nuk i kanë, është më mirë të përdoret më vete. Më vete. Sepse nuk i mungon gjë. Pa tjetër se vëndëshme, por shumë njërës bëjnë kombinimet të ndryshme, për shumë lëngje është fruta, që i bëjnë kombinime bashkë, le temi për shumë mol e kuqe me karot. Që e bërë, është një kombinimi shpesht. Po shega me qëfar kombinohet? Po shega mund të kombinohet edhe me lengun e mollës, mund të kombinohet edhe me lengun e portokalës. Pra, mund të kombinohet me gjithë shka, por për ata që kanë kohën dhe kanë dëshiren për të marrë me fjallë një përfitime edhe për anën estetike të përdorimit të tyre edhe ose edhe për kombinacionet, mund të përdori në këta mënyra.
Se, sot tani edhe kur s'ke kohë, le ta themi që ekziston dhe luksi që kur shkon në një lokal të jo të gjitha mbase, por në lokale të caktuara të ofrohet mundësia që të marrësh fruta të shumë të freskëta, të shtrydhura, pra lëng frutash. Kështu që pse jo të mos marrësh lëng shege? Se sa të marrësh një pije të konservuar. E themi dhe njëherë që lëngu shegës do të ishte mënyra dhe alternativa më e mirë se çdo lëng tjetër kur kemi kohën, stinën dhe mundësin që ekziston. Që është periudha nga tani deri në janar, kur besoj? Kur do shof, kur do shof, në qoftë se ne do të zgjedhim, do të shofim diku ku shtrydhen lëngjet dhe serviren këto, në qoftë se gjejmë shegën, më mirë të zgjedhim shegën se çdo lëng tjetër. E qartë. Po përsa i përket diabetit, ndikon? Për diabetin tipi 2 vepron shumë dhe ndihmon dhe atë e normalizon. Kuptohet sepse duhet të kuptojmë, diabeti është një smundje e enëve të gjakut. Pra, ajo vepron ke enët e gjakut, duke qenë se e normalizon zemrën, duke qenë se normalizon kapilarët e trurit, duke qenë se normalizon derike Alzheimeri, kuptohet që ajo ka kryer dhe veprimin dhe ke diabeti. Pra, e kemi diabetin nën kontrol nëse do të marim të pak të 1-2 kokra sheg në dit. Për të gjitha ata të cilët janë me diabetet tipit 2, ose çdo lloj diabeti, ata mund të përdorin. E qartë, e qartë. Ne, natyrisht, rrisim dhe kultivojmë sheg në vëndin tona, po jo? Cilat zona janë më të mirat, po themi? Në qofë se do të flasim për vëndin ton, e gjithë Shqipëria, e gjithë vëndin jonë, ka kushte të favorshme klimatike që e kultivon dhe e prodhon shegën. Pra, duke ditur se, po të shkojmë në zonën e Torovizës në Shkodër, në zonën e Malësis, në zonën e Mirditës, ku do të ta gjejmë shegën e egër? E qartë. Dhe besoj shega e egër është më e mirë se sa. Absolutisht. Shega e zakonshme. Kuptohet, është krejt normale, mund tjetë pak me athët. Pra, ka përqendrim më të lartë të vitaminës C, por është shumë herë më e mirë nga shega e butë që ne mbajmë në përshpi. E qartë. Por, tani ka filluar dhe disa fermer që po punojnë, po mbjellin shumë toka me shegë. Që e mirë është kjo, lajmë i mirë shumë. Është shumë pozitive, por duhet të bërë më shumë që ajo të arri në treg, të arri ke qytetari. E qartë. Faleminderit shumë për gjitha këto këshilla, për gjithë informacionet që na përcollën, besoj kemi ndërgjegjësuar dhe kemi informuar shumë në këto minuta bisedë me Irfan Gjeçin. Do ta mbyllim jo vetëm bisedën, por edhe programin. Faleminderit që na keni ndjekur, më njëherë më pas është edicioni informativ me zhvillimet më të fundit.